Ka ndryshuar arena e përplasjes mes dy profesorëve Mynyr Koni dhe Dori Kule, të konfliktuar me njëri tjetrin 2 muaj më parë në qarqet e arsimit. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka nisur hetimet për dy njerëzit e botës akademike për dyshimet e korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës. Rektori Mynyr Koni dhe dekani ekonomikut Dori Kule pritet ta kalojnë sërish pragun e godinës së qelçit, pa u mbushur viti nga prezenca e tyre si dëshmitar në procesin ndaj të pandehurit Emiliano Shullazi. Kësaj radhe dy profesorët që dikur ishin miq dhe mbështetës të njëri tjetrit, janë përballë për një dosje tjetër që është hapur nga prokurorët e Krimeve të Rënda mbi dyshimet e korrupsionit për mënyrën se si janë zhvilluar tenderat. Një burim i tha Top Channel se pas kallëzimeve të dorëzuara pranë prokurorisë së Krimeve të Rënda, po verifikohen tendrat e zhvilluar jo vetëm për kohën kur në krye të rektoratit gjendet profesori Mynyr Koni, por edhe tenderat për periudhën e drejtimit nga ish rektori Dori Kule, aktualisht dekani ekonomikut. Më herët dy profesorët u shfaqën publikisht në luftë të hapur me njëri tjetrin, pas akuzave dhe kundër akuzave, madje duke përdorur si argumente dhe pezullimin nga detyrat të kancelarit. Për shkak të sekretit hetimor, prokuroria nuk jep detaje për zhvillimin e hetimeve. Ajo që dihet është se Kule ka qenë një nga mbështetësit e Konit për të marrë drejtimin e rektoratit, një garë gjatë të cilës nisën hetimet për kërcënimin e Mynyr Konit nga Emiliano Shullazi. Por gjatë hetimeve dhe më pas, të dy profesorët edhe në gjykat u tërhoqën nga ky qëndrim, duke treguar se nuk e njinin më kush ishte Emiliano Shullazi.